Po, copa copa e rënuar, si bunkjer i harkuar. Qal, qal, ajo loviz, ban shumë, juda makabe, mrizi zanave, shumë, shumë libret të tjerë që të rëtim për momenti nuk po më kujtë. Në mes të studios, se në studiash. Atë të quesh? Dëpullore. Dhe madi, brënda tyre ka edhe shumë këshilla, ka këshilla dhe si të silemi me të afërmi tanë. Mund në shpjegoni pëse përdorni kaj shumë këta? Po ato janë pjesë përbërëse e krijimtarisë, biseduam edhe para se të filonin këtë dhe të rriteve e kërkon këtë gjë. Me këtë rast, dua të venë duke që letërsia për fëmijë është shumë e gjerë, që nga letërsia për fëmijë tek parashkollore deri tek klasa e 8, unë përgjithsisht shkruaj për moshën e adoleshencës së ershme, që përkatësisht është për nxënës të klasave të 7-a e të 8-a. Për këto moshe janë edhe këta libra që keni ju. Po, unë i falenderoj shumë fëmijët për gjithë pyetjet që bën, shpresoj që të kemi kohë dhe të rikthehemi. Bibliotekës dhe me sa mora vesh, janë dhe librat më të lexuar të letërsisë sonë për fëmijë. Petraj Zoto, si shtash është një prozatori njohur i letërsisë shqiptare, në njëse fundi ka disa kohë që ka ardhë në Tiranë, familjarisht, por për mendimin tima i përket asaj treshes së shkrimtarëve mjaftë të njohur, prozatorëve të mrekullueshëm turqar, të ndjerit Sofi Randoni, prozatorit Teodor Gjaqo dhe Petraj Zoto kështu, e përcaktoj unë sepse kam punuar sa kohë në Institutin e Gjusis dhe jam marrë me tërgjimin shqiptarë. Të bëm përshtypje, se që nga viti 85, 89, 98 edhe në 2000, pata kënaqësin unë që kemë në gjuri kër i dham pendën e rjenë, Petraki ka një krimtari shumë substanciale edhe duke se kras talentit ke i fali natyra, a i punon. Punon edhe punon më dyrë sistematike. Qëfar më duke në mua se më të dalon në prozën shumë interesante të Petrakit. A ju di që të marë folklorin, për të folklor të mos e vera shu si qështë të arisë, të përpunoje, të naja vepra shumë të mira. Mendoj se një letërsi për fëmi është shumë e arirë, atërne, kur këte letërsi e lezojnë edhe të rriturit. Edhe një letërsi për të rritur është shumë e goditur, kur e lezojnë dhe fëmit. Në qofse Petrakit do kishë marë, vetëm kafshë të lafosishin me njëra tjetër, pa pasur atë Gjon Drenushin, që fizikisht është dre e mëntikat njeriu, nuk do të kishte arritur të jepte në atë mënyrë ato biseda që i imaginon. Për gjuhën pastaj u fol mjaft, gjuha është e zgjedhur për mua, është lakonike, nuk i hedh frazat kot edhe të zgjatura që të mërzisin ose të hidhu nga një qikon çdo pjesë që shkruan të romanit e shikon disa herë, duket mua, nuk e di, mbase është shumë i zoti dhe e bën me njëherë. Për një shkrimtar që shkruan në shumë gjini, mua më duket që krahasimi më i mirë që mund të bëhet është ai me geologun i cili kërkon shumë burime mineralesh. Kërkon ekur, kërkon bakër, qymyr, edhe hapë. Po, jo në të gjitha minerat zbulon shtresat pasur. Dhe është i lumtur ai geolog që gjen një shtres të pasur dhe e shfrytëzon. Për shkrimtari, krahasimi është për një shkrimtar që shkruan poezi, prozë, të shkurtër, për të rritur, për fëmijë, romane, drama. Unë për vetë se di ku e kam ta marrë minerën, të them të drejtën. Po për Petraqin mund të them në mënyrë pa diskutueshme që minera e tij është romani për fëmijë. Kur lexon një shkrimtar me vlera, Petraqin e kam zili në një pikë. Që ditë përshkruaj aq bukur botën e kafshëve dhe natyrë. Në dorëshkrimin e Pragës të Thimimitkos, në mbledhës të hershëm të folklorit shqiptar, faqja 262, është pralla djali që u bë dre. Nga kjo prallë kjo ka marrë vetëm një element, metamorfozën, shnërimin e djali që pinë në burimin magjik në dre.
këtë element ka arritur ta rikrijoj dhe të krijoj një vepër tërësisht origjinale siç është romani i tij. Këtu dalin në problemin e dytë, raporti midis elementit të huazuar nga folklori dhe rikrijimit nga shkrimtari. Vëmre se disa shkrimtarë marrin pralla, undrojnë gjuhën, bëjnë ca modifikime fare të lehta dhe bëjnë krye emrin e tyre e quen veten autor. Ky nuk është rikrim, nuk është krim, nuk është letërsi. Në rrug tjetër ka ecë autori ynë shumë serios, ka marrë vetëm një element, këte element ka rritur ta fuqizoj me talentin e ti, me fantazin e ti dhe të krijoj një vepër artistike që është unikale në letërsin tonë për fëmijë. Petraqi futet në emrat e përveçëm të atyre krijuesve që janë Devollis, Krasa, Goldit, Daqos e tjere tjere. Në emrë të kryesisë, si shtarë, Shoqatës Devollis dhe të kryetarit të nderit të saj, i cili pa mund si të vinte, që është dhe nderi kombit Dridoroa Goldi, ti uroj suksese Petraqit, ti uroj suksese poshtu dhe qatës kulturore të fëmijëve të Tiranës. Po mes kësaj duar të rokiti që dëtoj edhe mi se vejshër të libri të realizojnë, jemi rikëtyre në studio, kemi dëshirë tani t'ju themi që fëmijët që kanë ardhur sot këtu nuk janë thjesht lexues të mirë të librave, po edhe tentojnë që t'i sjellin ato në një formë të ruajtur edhe me ngjyra edhe pa ngjyra në këto punime që kanë sjellë fëmijët, shumë bukur, të lumt. Vazhdojmë edhe me pikturat që jeta ka sjellë. Përshëndetje. Edhe një herë përshëndetje, është një pikturë nga libri Bishti dhe Elprës, ja kam përshtatur, domethënë, këtij libri. Është gjini me shportën e qershive, do me thënë është duke këputur pjesën bari magjik. Një tjetër piktur? Piktura tjetër, do me thënë në qëndër të kësaj pikture janë dy vajzat Vesa dhe Vetulushka, dhe anë është këtyre dy vajzave, do me thënë, ka pjesë të vogla të çdo pjesë nga ky libër. Shumë bukur jeta. Një piktur tjetër është gjini me plakën kuvete. Dhe piktura e fundit nga ky libër, domethënë, është plaka kuvete, qesja me flori që e gjeti gjini në përojën e ujvarës, është ania e të bukurës së dheut e shumë gjëra të tjera. Dhe me që mu dha rasti, dua të përshëndes mësuese Ati Xharapi, e cila është mësuesja jonë e pikturës, pra në vetin e pikturës në Qendrën Kulturore Kombëtare të Fëmijëve, e përshëndes shumë se Xhixhin, e cila na bën një punë shumë të madhe me ne fëmijë. Edhe ju ka mundësuar që të ndirni në këto punime të uja vërtet, jo vetëm talenti si piktor, por dhe aftësit reflektuese si leksues të librave, po? Talenti shumë bukur. Përdorim...